mbrëma jemi si gjithnjë të hënën drejt për drejt, për sot ishte një enë veçantë, për arsye, disi më thanë të shkosh në Shkodër, nesër bëhet nami në Shkodër, po si të shkosh në Shkodër, falenderoj këta që erdhën në staf, sa po jemi ullur, pikërisht për filluar, të zakonshme, në shi në borë, në përmbytje, sport, në Star Plus, mi mbrëma, ju që po në ndihqin tani drejt për drejt pa unë burko. Filloj me prezentimin, ka ndodhur dhe do ndodhin shumë gjëra përveç Motit, që do kaloj si çdo herë tjetër, dhe filloj me prezentimin e parë Mark Kroqi mi mbrëma, të prezentoj si trajneri volejbollit, fitove, apo ke petkun, kostumin e shefit të shumë sporteve që marrin përgjegjësi për gjitha sportet të klubit Vllaznia. Vazhdoj me trajnerin. Me trajnerin. E lehtë me Tiranën? Asi lehtë nuk është, asi neshi nuk ka të lehtë. Qose e vlerëson, sepse kundërshtarët, sikur se ti përgatitet me fitu, janë disa skuadra që kanë një nivel pothuajse të barabartë, dhe fiton e që nga bën më pak, aq që stërvitet më shumë. Ndërkohë, dashja pa dashje, Shkodra këtë javë ka filluar të jetë kryeqyteti i gjithë shqiptarëve në gjithë botën, për arsye se kombëtare shqiptare do vi përsëri në Shkodër për të luajtur ndeshjen e radhës me Izraelin. Përveç anës sportive që e di Gjani Dibiasi, dhe vetëm ai e di, ne tjerë vetëm diskutojmë. Sot është padhur dhe lista. Një pyetje ndoshta familjare. Nuk ka dashur pikërisht ai që është golshënuesi më i mirë që ka shënuar gola decisive dhe tani luan me Skënderbeun apo sa nuk u thirr as në Francë, ka ngelë enigmën kjo, si nuk thirret në Francë një që erdhi dhe luajti me Skënderbeu që bëri kampion, duke se i njihni. Atë pyeti mami më apo ati Gjani Gjanit. Gjani Gjan. Se ka dhe një emër shqiptar ai tani, bile ishin në median e shkruar si me i kostum si malcora, ku diun kështu gjithë. Po Gjani Gjan është, se ka thirrë kryeministi Gjani Gjan. Kështu që mami është pyetja direkte sepse ka dhe më përgjegjësi në vllajën e saj. Përgjigje që ju me dëgjë rëkone. Përgjigje për Salim. Po, sigur e kuptova. Normalisht e du që ishte thjesht që mos i thenat kalumës, por është një pyetje që do t'i vi dita që t'i javi përgjigje. Mi mbrëma Mark Kroqi mi se erdhe në Star Sport drejt për drejt. Mi mbrëma Paula Jaku, futboliste, manshiritin e kapitenit të ju bandanja, një nga skuadrat që e ka njësur futbolin e femnëve këtu në Shkodër dhe në Tanë Shqiprin. Vështirë në Korçë, fituat 3 pikën e parë. Mirëm Rama, falem në nësë për ftesën, e fështirë. Por dhe sa fitume, nuk ishte dhe aqë. Êshtë më letë në fushën të ndë, më vështirë në fushën kundështare? Normal, lashtë se janë emocionet e neshe, sa do ne nuk duhet me në lëvërsu asë një ekip, por që ne fitume dhe morëm 3 pikëshim, edhe pse në Korçë. Fitoria e parë, për ju e fundit, besoj. Normale. Si e presë ma të ndeshën gjithu në Shkodër, derbi, është trebi vërtet, kur ju bandanja do të luaj për balë Vllaznis, e për balë jeni dy kapitenet për balë njëra tjetës. Mi mbrëma Malvin Meqenovi, drejtorit sportiv të Akademia Ajax. Mi mbrëma, falim në e përftesin. Ju akoma s'keni fituar, por keni bërë një barazim, ka një disit veçanë sot, kur Dhe Dorë është bashkuar me ju, Akademia Ajax, AAS, është skuadër e parë fort, por Dhe Dorë është një nga skuadrat e tjera që e financoni pikërisht Arben Averi dhe ju. Ç'është kjo Akademia Ajax? Të flasim për vajzat e ndoshta hala, ndoshta nuk kena fitu, me që the vetëm një barazim, por ndoshta edhe shansi kalendarit, ndoshta nuk o kanë shumë në favorin tonë, sepse kena luajtur me ekipet forta, kena luajtur me Vllaznin që normalisht ka vite që mizot në futbollin e femrave, kena luajtur me Tiranën asë që u dukte sikur kishte investu, ndoshta po ashtu edhe me Firin, besoj që mas javës tjetër që duhet ta kena me Teutën, po thamë për ekipin e AAS-s, të femrave besoj që kalendari vjen e zbutit i fija dhe shpresojmë që të ketë rezultate të tjera. Ndërkohë Akademia banë emrin e Ajaxit ka një bashkëpunim dhe javën që vjen do të ketë mbasi ne kemi luajtur me kombëtaren me Izraelin, do të ketë një seminar 4 ditor. Në mënyrë të përgjithshme, ç'është ky seminar me trajnerët? Do të thonë në akademinë tonë do të jenë ftuar dy trajnera të Akademisë së Ajaxit. Besoj që ka për të kenë një aktivitet që nuk ka për t'i vlejtë vetëm
ekipeve tona, o vetëm akademisë tona, unë jam i bindur që ka për të vlerë për qytetin e Shkodrës, sepse nuk kanë për kënd të ftuar vetëm trajnerët e akademisë që aktualisht janë punësuar tek akademia e Ajaxit, por kanë me kënd edhe trajnerët të tjerë që besojmë që ato do të binë risitë tyne, që edhe na le të marrim diçka prej tyne, sepse dihet normalisht shkolla hollandeze, pse jo edhe na të marrim prej tyne. Mi mbrëma, mi serë dhe Malvin, drejt për drejt në Star Sport që transmitohet në Star Plus. Ferenc Çaku, trajner i Adës, mi mbrëma. Mi mbrëma. Ada ka një kaluar mirë, po them, pretendente, ka eliminuar Dinamon e madhe, jo këtë Dinamon e sot, përse këtë e rref edhe Plori me të djelmoshat e ti në Tiran, por me Dinamon e madhe ka eliminuar Partizanin, po jo të madhe atëre, ka eliminuar Vlorën e tjera. Pse Ada ka i dobet? Realisht, unë, si shteti ma për para, kam krenë prezent para 8 viteve, kur Ada më poshti Partizanin, si për kampenat ashtu dhe për kubën me ripuaj, por flets për problemet e atës, në është duhet një mision i tërë. Realisht, në një gjendje. Të premtoj që do të bëjmë, që ose jeni gati, një problem, po problemin që ka Ada. Jena një gjendje jo të keqe, po katastrofike, sepse nuk kena absolutisht asnjë mbështetje prej nga kurkush, vetëm nga presidenti Pjetri, por edhe nga drejtori teknik i Palolshmi, Kujtim Shaba, cilët po na ndihmon për të marrë pjesë në kategorinë e dytë. Gjithsesi, unë kam marrë drejtimin e ACE në 2 ditë para se të fillojë liga e dytë. Kemi një ekip rrëdhisht të i në mosh, por halon nuk e kena marat formën e duhen për të përbalu një kampenat. Me gjithë se ishit pritës me Veloqiku në derbin e Shkodrës, ju luajtët në Koplik. Si që shto ashtë ma për por, problemet e vasë nuk kanë në fund, sepse ne rrëdhisht nuk kena as një fush ku zhvillojmë në eshet, për një marveshe klubit ton dhe klubit Veloqikut, cilët unë i falenderoj, bëndë mundën që në esha Veloqiku Adat të lutën në Koplik. Mi mbrëma, Çaku dhe mi serdhe drejt për drejt. Ndërko, këti javë, masi u folë shumë, ishte dhe dita e martirëve të ditë në Shkodër, u dyndën në Shkodër, pathe nga Tirana, për të parë një finalet vërtet, ta ka ndët, ta dëgjoje dhe ta shikoje, për që nuk ishte e tilë në futbolin e Fernove, kur Kino Studio zbriste si të vinte nga Marsi për të mundur vajzat e Shkodrës të Lazer Matisë. Ndesha tashmë dihet është luetur shumë fair play, por rezultati ka qenë fatal për vajzat e Kino Studios, duke mundur 5-0 biletë një farë mënyre u mëshironi. Jo të rezultati, por mënyrës e si luajti me një skem taktike duke filluar nga portieri, ju kujtoj që skuadre Vllaznisë nuk ka pasur asnjë gol në këto tre javë dhe kanë thirrur përsëri kapitenin e ekipit në një mosh të re, për me një përvojë të madhe nga një sezon në tjetrin, Wendy Muja, mi mbrëma, Wendy. Mi mbrëma, faleminderit. Pse ka që pak 5? Ju jeni mësuar të fitoni nga 7, 8, 10? Po, 5 besoj se është mjaftueshëm për një skuadër që kishte pretendime të mëdha. Por 5 mbarojnë gishtat e një dore, pse mos fillojmë edhe me dorën tjetër? Po, aty u shkaktuan faula të shumta, ato ndërhyrjet e jo të mira atyre. E forti në studio? Për mendimin tim jo. Mi mbrëma Wendy dhe mi se erdhe drejt për drejt në Star Sport, kur tani ju jeni bindshëm, së bashku me 9 pikë, me një skuadër tjetër, po jo me Kino Studion. Mi mbrëma e Vis Plori, trajner futbollit, kam thënë, dhe gjithë e lexojnë trajner futbollit. Nuk kam thënë një skuadër, për shumë, mund thosha trajner që vjen nga Napoli, që vjen nga një skuadër sepse ju keni mbaruar atë kursin për trajner edhe ndërkombëtar. Po, keni preferuar tani të jeni trajner në grup mosha. Është ai parimi që një trajner, një nxënës mësuesi i klasës së parë dhe mësuesi i klasës së parë mbahet më gjatë. Jo, duhet të ktheja çik më mbrapa tek problemi si Pregu dhe Çaku. Ktu ka probleme pa shumë në futbollin shqiptar dhe një problem u hap dhe tema e Adës Velipojës. Unë e shoh futbollin tani më jo si një pasion, i cili, siç e theti më përpara, ne jemi licencuar dhe kemi kryer të gjitha detyrimet që duhet për më kryer
si të vazhdojmë karrierën dhe të jemi të presim të ardhurat nga puna si bëjmë, sepse kjo është puna si bëjmë ne dhe më familjet me këtë punë dhe duhet jemi përkushtuar për këtë punë si bëjmë lirtatisje dhe të justifikojmë çdo veprim tonin si bëjmë fushën tonë. Dhe është ajo si tha Çaku më përpara se kemi shkuar në një gjendje katastrofale për sa i përket kategorisë 2 në Shqipëri dhe është e vërtet. Derisa në futbollin në Shqipëri nuk po gjen financa të jetë i Zotit të përballoj kampionatin e Superligës, nuk mund të themi se mund të gjesh financa ose ka klube serioze në kategorinë e parë. Kjo ishte një ndër arsyet sepse mua tashmë më bën disa vite si drejtova në kategorinë e parë dhe kjo ishte një ndër arsyet e cila më bëri të largohem dhe të mos pranoj ofertat që kishte te klubet e kategorisë parë, por edhe tek ndonjë klub i kategorisë superiore, të cilët nuk duken se si kanë projekte serioze dhe nuk duken se më respektojnë mundin dhe djersën dhe atë që kam hedhur në këtë moment. Kjo është një ndër ato të cilat duhet të flasim pa dorashka dhe duhet të jemi të sinqertë, sepse ne nuk bëjmë ndonjë punë tjetër dhe kjo është puna zanati ose si themi ne në gjuhën popullore është ajo me të cilën jetojmë. Pengesë për shembull që një trajner i huaj i Z vendi një trajneri shqiptar flas me licencë, qoftë është një mentalitet, një seriozë dakord. Nuk është vetëm me licencë, sepse këtu kanë ardhur huaj edhe pa licencë. Mos të kemi pa këtu të cilët kanë qenë ushta fillimit dhe karrierës tyre në Shqipëri kanë qenë duke mbajtur bidonat e ujit dhe pastaj u licencuan këtu siç ishim licencuar ne dhe vazhduan. Kjo është një nuk është faji tyre, sepse si ti e mund dhe ai do punoj dhe ai do të ecë përpara. Ato bën shumë mirë, hapin atë përvojën ose eksperiencën e tyre më të mirë të cilën mund ta japin, por është faji i presidentave tonë ose drejtuesve të klubeve tonë të cilët e kanë mënyrën e menaxhimit të atill. Dhe kjo mënyrë e menaxhimit të atill e bën që të shkoj puna ashtu për një arsye sepse ata dojnë që këto trajnera të cilët vendosin ose i fusin në tregun shqiptar, ti kenë në hyqmin e vetë, ti kenë në porosit e veta, në nërët atjilë se tjenë më lirëshem, të bëhen trajnera vetë dhe të kenë shumë përparësi për saj përket drejtimit. Mi mbërëm dhe emisarët drejt për drejt Plori në studio në Star Plusit në Star Sport. Dhe herën tjetër, unë të them dhe jetë shumë afer, të kesh një skuadër të madhe, po jo të lypësh, por të meritosh, ashtu si diti. Dhe kemi filluar, kjo ishte prezentimi, ndërkohë pa unë burkohë, le të fillojmë tema e ditës, sot është një temë që ka të bëjë dhe me futbolin, po dhe me organizimin e qytetit, ku Shkodra duke filluar nga sot është kryeqyteti i gjithë shqiptarve. Si po e pret Shkodra për veçiut, që nuk varet nga asnjë, me shumë shi, me pak shi, kombëtarën e Shqipërisë, ku kulmi do të jetë dita e shtunë në mbrëmje, në orë 20:45, të urojmë që mos shtyhet ndeshja. Kroqi, si ushty, edhe Bala bëri gol me Makedoninë, se do ishte diçka do mendonin pastaj në Shkodër bi vetëm shi. Po e pa sigurt mundemi në shtesë. Po sigurt mundemi në shtesë. Do. Nisë të janë shi, da, Izraelit janë shi. Nuk kanë në atë teorinë që po më vëre e shput, krajët majtë të krajën e djatë, atë përkrasin fjetë e dikë, po. Po shfjala i delegati që vjen pikërisht, e di kur do vje delegati nesër, kur thot që është një shit marshë, më imaginoj delegati i UEFA-s që do inspektoj stadiumin, parkingun, gjërat e tjera, do të ketë super qadër, do të ketë super mushama, do të ketë super qizme, se urojmë që shiu mos të ketë vetëm këmët në lagën, po jo deri te Messi. Këtë dajtë, problem i malë shumë Messi. Okej, ma i Messi i Barcelonës. Messi i çdo njeriu. Ndërko kalojmë tani regjia tek e para, do i thosha mi mbrëma Bizi. Në çdo skem un kam vënë Bizin për t'i treguar këtyre të tjerëve që ai njeri është në jetë bashkia, federata, shoqëria që e marr mend Bizin me kupën lart është një tregus për të gjithë futbollin këtu në Shkodër. Dhe është luajtur java e parë e fazës dytë, shikojmë tabelën. Laçi ka fituar me rezultatin minimal me Korabin, që deri tani është skuadra që di hat, është pothuajse fundit, 1-0, Flamurtari ka shpartalluar kampionët 2-0, kjo ka bërë që Agostinelli, trajneri italian i Partizanit, tani te Korçarët, ka udhëtuar në Itali, nuk përgjigjet, po për të parë Italinë, për të çmallur dhe ndoshta mund të jetë trajneri i radhës, që mund të zëvëndësohet.
Ndërkohë Partizani ka barazuar në Gjirokastër në një stadium të ri të inauguruar vetëm me këtë ndeshje 1-1 me luftëtarin. Ndërsa Kuksi ka fituar me vllaznin ton 3-1 në Kukës dhe Tirana mas i psoj një gol shënoj 3, ku Mire Ljosa është në bankinën në Bardhe Bluve duke mundur të hutën. Ndërkohë mas të rezultateve tabela, të shikojmë tani në ekranin ju e shikoni, është e tillë. Kuksi për herë të parë ka vendin e parë me pikë të barabarta me Skënderbeu 20. Partizani zbret në vendin e tretë me 19 pikë. Tirana 17. Flamurtari ka 12, por lutën Shkodranit, inshallah Federata je 6 pikë dhe të ndroj vendin me Vllaznin, sa inshallah bëhen në këtë botë. Vllaznia është në 6-ta me 11 pikë së bashku me luftëtarin që ka marrë një pikë të çmuar me Partizanin. Laçi është në 10 pikë dhe para fundit mbetet Teuta me 6 pikë dhe fundit është Korabi. Java e ardhshme do luhet mas 2 javësh, se në fundjavë kemi Shqipërinë përballë Izraelit. Javën e 11 Skënderbeu pret Korabin, Teuta pret Kuksin, Vllaznia pret Partizanin. Shpresoj të kthehet bari që të marrë ngjyrën mas ndeshjes me Izraelin, Vllaznia kthehet në stadium. Ndërsa luftëtari pret Flamurtarin dhe Tirana pret Laçin. Çaku, në këtë ecuri të superiores, hap i gabuar i vllaznisë tonë? Realisht, unë si sportdash i vllaznisë, pritesha një rezultat pozitiv, qoftë barazimin në Kuks, duke pas parasysh se Vllaznia morë një javë më përpara, morë një fitore dhe një barazim me Tiranën dhe një fitore para me Teutën para ndeshjes me Tiranën, por ishte e pritshme sepse duke pasur edhe cilësitë e ekipit Kuksit, duke pasur edhe pretendimet e klubit, duke pasur edhe ndeshjen lutën Kuks, realisht ishte një humbje e cilët me fat që Plori në momentin sikur ti ishe në drejtimin e Vllaznisë apo të Kuksit apo të Partizanit, do të pyetje të rregjë vëmendja një nga më të mëdhenjtë media shqiptare Besnik Dizdari. Ndoshta është jo profesionale, por duke qenë një gazetar, por në një media që ka një president e tjera e tjera, rezikoni vëndin e punës. Të pyrja bënë edhe cungut në fillim, pastaj ishte fjalla për Ernest Gjokën, që ose Vllaznia do fitonte, do rezikonte, pyrja pak naive. Po, normal, sepse tani ka dollë motë Shqipëri. Ka dollë motë dhe si çdo disfat e klubit, që ofti klubit Vllaznisë, apo Kuksit, apo çdo ekipi tjetër, të sakrifikohet trajneri. Është një pikë e cila duhet të ndryshohet, por kjo ndoshta nuk shifet në këndë vështrim të mirë për një arsye, sepse këtu nuk është se zbatohen shumë mirë kontratat e trajnerit. Okay. Kalim të futbolli femrave, gati dy kapitenet për ballë njëra tjetërës, në javën e tretë rezultatet kanë qënë. Skënderbeu është i humbur në Korç 1, Juban Danja ka shënuar 3 gola, Ripa Rotani 2 gola, ndërkohë Vllaznia ka shpartaluar Kino Studion, që ishte thjesht ëndër një natë vere, 5-0, ku ka shënuar Doçi 4 gola dhe Gruda golin e 5. Tirana AS ka mundur Dajtin 8-1. Apolonia ka fituar me Akademinë Ajaks 3-1, ku të vetmin gol, ku rezultati ishte 2-0, golin e parë dhe të fundit e shënoi Djeksina. Teuta ka mundur 10 dorë 5-0. Tabela mas këtyre rezultateve vazhdon të kryesoj Vllaznia së bashku me Apolonin në kuotën maksimale në 3 ndeshje 9 pikë. Tirana së del në vendin e 3 me 7 pikë. Kino Studio zbret në vendin e 4 me 6. Teuta së bashku me Juban Danjën 4 pikë, Skënderbeu 3, Akademia Ajaks 1 pikë, dhe mbyllin me 0 pikë dhe dorë edhe Dajti. Në këtë javë u shënuan 27 gola, 33 në javën e parë, 55 në të dytin. Nuk është i volejbol të marrë poshtë, e çuditshme kjo e femrave, janë shënuar në 3 javë 115 gola. Vetëm ta dëgjosh për librin Guinness. Dhe vetëm 13 gola ka shënuar Doçi, që mban listën e golshënuesit, po ne merremi me Salin, merremi Peç, arrim që kemi një lojtare super. 13 gola në këto 3 javë, në çdo javë ka shënuar. Dhe filloi pikërisht me Paul.
Paul, ç'është për ty vllaznia? Sot për sot. I meshkujve apo i femrave? Ja, them apo po flasim tani? Gati tani, ato do ta pyes pastaj ç'është ju ban dani, ç'është vllaznia për ty? Po kampione normal, por derisa është një ekip i madh, kanë shumë eksperiencë, më shumë se ekipet tjera, shohim që është më i zëtrum i kampionatin e femnave. Kaq. Mjafton besoj. Uendi, ç'është për ty ju ban dani? Një ekip si gjitha ekipet e tjera, rival normalisht, por besoj se duhet të respektuar më tepër si një ekip shkodran. Ndërkohë, ka që frikshme ishte ki në studio, kishit frikë kur dëgjuan fillim media bëri punën e vet. E frikshme, atëherë e thash edhe pak më parë, ekipet i respektojmë, i vlerësojmë, por jo dhe mbi vlerësojmë. Ne dim që stërvitemi 12 muajt e vitit, dhe objektivat tona janë më së qarta. Javën që vjen, ndroni vend me ju bandanje, do thoni drejtë Skënderbeu. Qikëm dhe njërë, java e pritshme është java e katërt, ku për balë do tjetë, kur kino studio do të presi Tiranën AS, është vëndi i tret dhe i katërt, që diskutot nga këto dy ekipe, në Korçë do thoi vllaznia e Uendit dhe Megi Doçit. Skënderbeu, vllaznia në Korçë, ndërkohë Akademia Jax pret e Utën, Dajti, skuadra e fundit, është vetëm për numër, pret Apolonin, një skuadër për të respektuar e fort, dhe ju bandanja pret skuadrën e Dhë Dorit. Dhë Dori është skuadrë e dytë më saktë të Akademia Jax. Po, Malvin, mund të fillosh? Ju po filloj më mirë me AS-t e Uta, që besoj që do të fillojnë të shingjitja për ekipin e AS-s për vajzat, sepse normalisht edhe shorti është ma që favorizon ma shumë AS-n. Besoj që është, jo të shtunën të dilen, sepse janë shtu në eshit për efekt të kontarës, besoj që është dilen, vjen fitoria parë për AS-n dhe ngjitja në tabelën e renditjes. U e ndin kështë vështirë? Normalisht do vlerësohet ekipi, por dihet cilësia e ekipit Skënderbeu të Korçës. E largohemi pak nga futbolli, fillojmë tani me volejbollin, pikërisht me Kroqin, që sot ka ardhur si trajner, detyrën e ka si shef i klubit shumë sportesh, ku fitoi në pallatin e sportit që Azim Dervishi përballë një Tirane, ku vetëm një herë u rrezikuat, humbët një set. Normalisht volejbolli është gjitha sportet kanë rëndësinë vetë në raport me arbitrimin, por volejbolli është nërë sportet të qojmë nërë matë pabes. Edhe sportistat duhet bindën që shqidhen loja me bjebil dhe marën me bjebil. Dhe më thamë këte që gjitha pikë duhet vlerësu, sepse mund të shojnë situata, e gjitha set duhet vlerësu dhe në total në eshe duhet vlerësu. Unë thëmë që skuada jonë fitaj, në gëzoj, pa tjetër që në gëzoj në fitoria, se fitoria është shumë rëndësishme, por duke pa në eshin pak edhe me një synë kritik në mënyrë që për të korrigju, që mund të korrigjuat për të armen, o nuk jam i knashëm si për mënyrë se si u zhvillu në eshja. Edhe në analizën që i zhvillu me, ra me të gjithë një emnus për bashkë, da mënë që i fitoria në gëzoj e në knashëm, por duhet korrigjujem njësa elementa që nuk shumë në ashtë si që duhet. Dhe për atë setin që humme, më përjena vetëm i statistikë. 8 pikë e këna lëru ne. Po me 8 pikë minus nuk më është me fitua, shumë e fështirë. Por ne, me gjithë dhe ne fitume. Këtë më thonë që skuadra ka shumë rezerva, pozitive, dhe në që ose ne arrim të i korrigjojmë, pse jo, do të pretendojmë për titull. Ndërkohë dihet, Finoku është trajneri i studentit, po tani ishte Partizani, i cili mori gjithë studentin e mori e veshi me fanellën me yllë të Partizanit. Për dhe studenti mori gjithë Tiranën, Tirana mori Kamzën dhe kështu me radhë. Ndërkohë me ndohet gjithë një për play-offin, ku yllë të mori, dhe i tani ka bërë atë veprimi që ka marrë 2-3 lojtarë nga Maqedonia dhe ka dalë kampion. Që se bënë ju? Ashtë tipse me jë shumë të pa një ora, më gjitha dhe për ta ba me të njohëra, unë do të thoshe që ka shumë rëndësi puna jojmë dhe në moment që duhet kryu këtë këpërbim. Që ose unë bindëm,
që i skuadra ja vlenë për të bërë një sforcim për të drejtu sponsorëve, për të drejtu miqve, dashamirësve, për të ndihmuar ekipin tonë, atëherë unë do të ndërmarr një veprim të tillë. Po në qoftë se unë nuk bindem që skuadra ja arrin, atëherë nuk kam pse se i t'i kërkoj miqve, dashamirëve unë lekë për Mihalin pos. Po ja, edhe futbolli i fermer nuk është i keq. Për ashtu këtë ndeshje që mund, unë i kam ndjekur edhe ndeshjet e tjera, po thuaj se vetëm që fitoj, por vetëm humbja është me Tiranën, këtu në Shkodër dhe në Durrës, kur luajti mirë për hir të vërtetës. Po kështu kemi edhe basketbollin e meshkëve, një sport cilësor. Po kështu dhe femrat që kanë ngelur laj thaj pesë lojtarë, Mark, se këto rezervat më thanë që ka një kontradikt skuadre të rejave, prindit nuk duan t'i kalojnë të skuadre parë. Si zgjidhet kjo? Kjo është një problem i mbarë, realisht, por kryesorja Alizia është çdo gjë ka pa thënë shokën ver, peshku qelë vetë nga koka. Pa. Me këtë du me thanë që ka shumë probleme që janë të mërashme që t'i zgjidhen vetë ata që i dejtojnë këtë sporte. Ne jemi ba shumë përpjekje për t'i zgjidhë probleme që i kanë, por mas edhe faktori mosh në një moment caktuar vendos, jo pozitivisht, në faktu që ishte kretë nëshme e kundërta, por nuk po din me gjithë gjune për pashtë tre personat të cilët duhet të gjenjë për hatë dhe për të mirë në pësëpodë. Sepse kretë ndryshën dollë të volejbolit femra, ku ka një bashkëpunim shumë të hershëm të mirë me vajzat e reja, që luajnë dhe të tre, për luajnë dhe të kësadia. Kjo nuk do të basketbol. Në në knaqë shumë fakti që i volejboli i vajzave po funksionën mjaftë mirë. Pikisht kjo lidhe që ju po thoni. Trejat kalojnë në njërët natyrshme të triturat. Triturat po rriten. Rozdatet flasin vetë. Ekipi është në formime sipër. Për vetë fakti sepse ka disa shumë elementri që i kanë kalu të ekipi parë. Por zdo gjanë, do në atë e kohën e vetë. Nuk mund është me marrë një 2-3 rezultatin, aty ka e rëndësishme është fakti që ka element shumë të mirë që edhe shumë premtus. Dhe me një fjalë, Plori, për të hequr gjithë kontradiktet e gjëra, privatizim, real, jo llafe, jo premtim, duke filluar dhe me sportet, lojrave me dorë, për dhe të futbolli, të shkëputet bashkia asë një kokër leku nga taksa pagusit, kja e kaloj privatit, e me ndonë që mund bërë? Po kjo mund t'ishte ideja me mja. Dhe me thonë, privatizimi klubeve është kërkesa logarisë dhe objektivat jënë me qartë. Kroq, privatizim? Privatizim është pak i parakoshën për mëndimit temë, sepse nuk e di për futbolin mase kam rritë momenti, sepse janë njësa ingranajë që lëvizin në nëte, po që faktikisht janë shumë sipërfaqe, shumë dukje, kurse për sportet e tjera, kujse është e pa mujtë. Po, atëherë, në qo se do vazhdoj shtu, atëherë vazhdoj vetëm për masivizm në sport, kur s'ke me seti pëgush dhe s'mund t'i kërkosh logari, atëherë metet vetëm masivitetin në sport. Themon, kjo është mendimi, unë mendoj si privatizimi i klubeve, po të regon dhe mas mirje dhe klubet e Kosovës dhe të Macedonisë, të cilat njëjtën sport si shbem ne këtu, dhe kisha knasi shikoja në eshen Trepqa në basketbol me Prishtinën. Ishte palati sportit full, knasi e pa pame. Dhe i presidenti që është në kryet Federatës Basketbolit, si Gal Prishtina, është sponsor atje në Prishtinë. Por, do të diskutojmë këtë temën, ndërkohë nga dy fjalët, kësë gjithë ju endi, publicitet apo reklamë? Si me ndonë. Në të një? Publicitet. Po ju, Paula? Reklamën. Të dyja bashkë tani në këtë moment nga regjia dhe këthejemi për sërgjë në studio. Ojë, rikëthemi dhe njerë, tema ishte bukur, do të vazhdojmë pra, por letë kalim të informacioni se sport nuk është vetëm futboli, sport nuk është vetëm volejboli. Mbas pak pres një lidhje të drejt për drejt, ku ekipi përfaqësues i Kosovës do të luaj ditën e shtunë në orën 18, pikërisht me ekipin turk për eliminatorët e Rusisë. Pres një telefonat nga kolegët tanë në Radio Televizionin e Kosovës, por regjia, ndërkohë që bëhet gati telefonata, le të më kaloj
Tek u 17-ta, këtë javë është luetur java e 7 dhe mësojmë rezultatet e kësa jave kur kemi këto. Olimpiku është mundur nga Partizani 0-5, Huksi ka fituar me Porton 5-3, Vlaznia jonë me Akademin 1-1, Laçi është mundur nga Tirana 0-5, dhe Internacionali ka barazuar me Shkëndin e Tiranës 1-1. Bastyre rezultateve, renditja është e tillë. Në vënd të parë, vazhdon të jetë Vlaznia, së bashku me Shkëndin e Tiranës me 17 pikë. Tirana 14, Akademia 11, Internacionali ka vetëm 10 pikë. Pastaj vjen Partizani me 9, Kuksi me 7, Porto me 5, Olimpiku 3 dhe Laçi 1 pikë. Java e 8 do të luhet mas 2 javësh për shkak të ekipit tonë përfaqësues me Izraelin. Kalendari do të vëri Tirana, Internacional, Akademia Laçi, Porto Vllaznia, Olimpik Kuksi dhe Partizani Shkëndija e Tiranës. Kalojmë te U19-ta, ku rezultatet e javës së 7 kanë qënë këto. Brianci është mundur nga Partizani 1-2, Kuksi ka fituar me Porton 3-1 për U19-ën, Vllaznia ka barazuar, kopjoj U17-ën, se nga njërë ka dhe kopjo, me gjithëse nuk është e mirë, me Akademin 1-1, Laçi është mundur nga Tirana 0-1, dhe Internacionali është mundur vetëm me një gol me Shkëndin e Tiranës 1-2. Renditja mbas javës së 7, Partizani 16 pikë së bashku me Tiranën, Vllaznia zbret në vendin e 3 me 15 pikë. Brianci 13, Shkëndija e Tiranës 10, por ka një takim më pak atë që duhet ta luajë me Laçin. Akademia 7, Porto 7, Kuksi 6, Internacionali 4, Laçi 3 pikë, një takim më pak. Java e 8, ashtu si U17-ta do të vëri përball. Tirana, Internacional, Akademia Laçi, Porto Vllaznia, Brianc Kuksi dhe Partizani Shkëndija e Tiranës. Lori, pavarësisht nga rezultatet, nga pikëzimi, nga renditja, tjetër qëllim do të ketë U17-ta dhe U19-ta? Po, atje ke skuadra ose ke ekipet ku punoj, unë punoj me U17-ta dhe U15-ta. Dhe jam shumë i kënaqur për mënyrën se si logjikojnë ato dhe funksionimi i akademisë. Atje ne futemi në kampionat gjithmonë me një moshë më të re, një vit më të vogël se sa mosha aktuale. Dhe mosha aktuale dy skuadrave ku un punoj dhe drejtoj atje është marrja pjesë tek U17-ta, të cilën i bie të jetë ditëlinja 2000 dhe ne marrim pjesë me një ditëlinje një vit më të vogël 2001, ditëlinje domethënë ato çuna tani një pjesë e madhe për tyne janë 15 vjeqarë. Nërsa ke 15 vjeqarë, ne marim pjesë me një ditëlinje 2003, që i bje tjetë 13-14 vjeqarë. Nuk është objektivi bazë renditja tabelës, dhe unë jam i befasum nga mënyra se si kanë shku si të mos ekipi u 17-të si marim pjesë në ligën profesioniste, sepse ka jetë shumë mirë me një moshë më atre, një vit më i vogël ka shumë ndikim të këto mosha, dhe unë aty në tabeli isha 10 pikë, por në vërtet jam 13 pikë, sepse kam dhe një neshe të cilin e kemi fitu, por nuk e kanë, ishte historia helikopterit tek neshja e... Kroqi ishte një dasëm dhe unë da lunë neshja se dhëndri do bënte fotografi të fusha ku du të luni këta. Por gjithsesi, mënyra se si popunohet atje është për të admiru. Dhe nuk bëhet fjallë së mund të krahasohet me Shkodër, sepse Shkodra ose Vllaznia është një skuadër e cila të gjithë mes Mirëdin dhe Malvini, të gjithë prind dhe të gjithë sportdashi dashamirë e sportit kërkojnë që ta çojnë fëmin tek skuadra Vllaznis, nërsa në Tiranë është i çik më ndryshe, është një problem tjetër, por në qoftë se këto menojnë për më largë ose strategjia e skuadrës e Vllaznis të jetë gjithmonë me çulitar sa më tepër jashtë ku të përfitojë, pastaj do ishte një mënyrë më e mirë dhe nuk do ishte gjithmonë objektiviteti tek rezultatet. Malvin, këto rezultate ka rritur superiore në U17. Ndërsa për jo profesioniste, jo superiore, pikërisht akademia jashtë profesionistë është Allaja, po vetëm sa kategoria është. Është një kategori e parë. Kategoria e parë. Ju jeni vazhdoni kuresoni për U17. Për U17 vazhdojmë kuresojmë, kurse për U19
për fat keq të dilën dolën në vend dytë sepse psuën një hupje befasishme me Shkëndinë e Tiranës minutat fundit, që lojën e kishim le ta çojmë dorë sepse ishte 1-0 për ne, 1-1 i minutë para se marrë loja, domethënë krejt në fundin u kthy rezultati në 1-2 që u bën një lojë shumë e fortë për kategorinë ku luhet, besoj që ishin dy ekipet më të mira, jo sepse unë jam përfaqësues i OAS-s, do të flas fjalët e mira për ekipet, por besoj që u bë një lojë shumë e fortë, shumë e luftuar me deri sekondën e fundit, pavarësisht rezultatit. Një akademi private, Flori ka qenë te akademia Bashkiake, po e qemi shtetërore e Vllaznis e tjera e tjera. Sa punohet për edukim? Që mos shohim skena si ajo që pam javën e kaluar Partizani Skënderbeu apo sa në derbin Tirana Partizani. A punohet thjesht për të arritur një rezultat, për të dalë kampion, a punohet me rregullore, a punohet në edukim? Unë mendoj për po flas për tek akademia jonë që baza dhe më e rëndësishme është edukimi. Edukimi gjithë së cilit. Pra, na duhet punojmë me djemët aty ose me fëmijët, jo duhet, por më saktësisht punojmë që në radhë parë duhet të jenë të edukuar dhe le të sillen si njerëz. Pra, gjaja kryesore është aty që të na që të marrin edukatën. Po e marr edukatën nuk mund të marrë rezultatin. Pra, nëse na flasim për djemë të edukum, duhet me kanë ratë partë të edukum, pas të e vjen rezultati. Nëse nuk punohet për edukaten, zhvlen rezultati mrapa. Ate e rekthemi dhe njërë të tema, pikërisht kroj që më përmënde pak që je pak pesimist për privatizimin aktualisht, kur dihet që gjithë jeta jonë duhet jetë private. Jemi kapitalizëm, në netëm ka qëko në socializëm dhe bashkia është pak me shtetin. Pse mos të bëhet tani privatizimi edhe të lojrat me dorë dhe të futbolit dhe kudo? Jo, problemi nuk është se unë jam kundër privatizimit. Për kundër jam, totalisht pro. Por për me shku dhe të privatizimi, si mas mëndimit të më duhet një strategji afat mesme dhe afat gjatë. Të kjo strategji, normalisht, duhet futë, si kurse ka gjithë bota, duhet futë të rendereja sportive, që ka shumë rëndësi, që cilat janë terrene sportive komunitare, ku çdo blok banimi duhet të ketë fushën e vetë sportit, çdo shkollë 8 vjeçare dhe mesme duhet të ketë palestrën e vet të ku zhvillojnë mësimin dhe pra kjo është hapi i parë. E dyta është organizimi dhe detyrimi me forcë po quhen i funksionimit ligjor të shoqatave dhe të akademive. Sepse si shoqata, si akademit janë në përvesim qëllimit ty në është që thosë dhëtë një edukimi e tjere tjere, por kanë edhe mërdajme financiare. Pra kanë profit për i punët. Unë përjë... Maradona nuk me edukoj kush, për përvidej që të bëda për i Maradona. Ja, të kam fjallën si në qofë se vendorësën për me vendu me bazë dhe sportë kështu funksionan. Ti në Malzi, unë jo më lërë se javën që shkoj, po bizidoshë me ta njerë, dhe më thotë që janë 2.000 vajza që merën me volleyball, që paguajnë 25 euro në muaj. Pra, që të më thonë kjo? Që ne, si parantez, ne nuk e kena, ne kena një bonus shumë të malë, si Shkodër, si kena një popull shumë sportash, kena dhe një rini shumë talentume. Për e këtë qytet, historikisht kanë dalën dhe do të dalën talenta. Problemi është si ti menaxhosh këto talenta. Këto talenta nuk mundesh mi menaxhu infrastrukturë. Nuk mundesh mi menaxhu pa infrastrukturë. Nuk mundesh mi menaxhu pa mbështetje. Kush pengesa atëherë? Pse s'bëhet kjo? Këtë që thatë ju për terrenet, për terrenet e ka ndorë bashkia, nuk ka nevojë vi kryeministri e tjerë e tjerë. Nuk fal, nuk ka shtje. Nuk ka shtje. Shkollat janë ju e tjerë, pse si bëni? Thjesht nuk ka shtje bashkia. Po këtu ka edhe biznesi vetë mund ta bëjë. Për lesë do të bëj një punë që të sjot ardhëna, ti duke jesh edhe kushte. Fushë sportive, futbol, janë disa, me gishta janë shkodhe. Me gishta. Shqive si artë e zmianë, që funksionë si biznes. Shumë lekë. Unë e përkëthej shumë lekë. Për sa më tepër që shkojnë aty, dhe më thonë që janë, sa më shumë, janë të ardhëna. Atere, le të dalemi konkretisht kroqë. Në basketbol u dha një shkëndi, është një burë,
Fjalosh për kjo në basketbol, që e afroj basketbolin privat të dojnë. Ashtë për të falendëru, ashtë për të falendëru fjallë madhë njëra. Tani, sa ndimoj bashkia këtë njëri, ose në gjithë do të bëjt e një palat sporti të ri, sepse sa do e riparojmë të palat sporti, ngellit gjithë një palat i vjetër i sportit, po të bëjmë palatin njëri, si që bëjmë stadiumin njëri. Në kena një të shikojmë, një të shikojmë një infrastrukturë zhele, një të shikojmë një ekonomi top-top. Vendi jonë është i mushur me halle, me një zhvillim shumë të dopt ekonomik, ku hapat janë, në që mas shoshim me vend nëmra, janë shumë të avash për para. Pra, në të halle që ka këtë vend, pak vëmeni ka për sportin. Për mendimin tim, zhvillimi sportit vjen paralelisht me zhvillimin e ekonomisë. Nuk mund t'jesh në kulturë këtu në sport këtu. Nuk t'jesh gjithanisht. Plor, këtu që thotë Kroqi, kur aqë më tepër, tani, në këtë halde, në këtë mizerje, për e thujem që pa thonjë të fare, ne ja marim legën taksa paguzve dhe marim futbolin, marim të të tjerat. Pse nuk e kalojmë direkt të privatizimi për t'i kaluar gjitha këto haldet, për t'parë dhe ne e një ditë dhe nuk ka përgjësi fare bashkia? Apo e përdorim sportin për fushat? Jo, këto është një problem e cili po nga vitin vit po bëhet edhe më serios. Por... Për me ashtu halët këti problemi, ashtoj halët stadiumi. Ku për mëndimin temë ka qenë një halët këtë cila ka pengu shumë në privatizimin e Vlaznis. Ky stadiumi cili... Shkjala për futbolin? Po. Ky stadiumi cili ne menume se po e knaqë popullin e Shkodrës, dhe me të vërtet e knaqim ato neshet e cilat vinë ekipet e komtare, si qërë dhe Ispanja, po vdovi Italia, po Izraeli, e tjerë, e tjerë. Ka gjertë disa problemet e cilat nështë nuk janë dhe të hapura shumë për të gjithë njerëzit të cilet merën ose janë afër sportit, është një problem e cili mund të jenë penges e privatizimit të klubit futbolit Vlaznia. Në qovë se nuk është ka pas interes për me shfrydzu stadiumin ose këtë investim të malë në qytetin në Shkodrës, kjo e ka ba të cilin bashkia ose ato të cilet drejtojnë klubin e futbolit Shkodrës të hezitoj, sepse normalisht është një bashkëpunimi cili bënë me Federatën e Futbolit Shqiptarë dhe është një investimi malë dhe hezitimi nëllë, sepse janë interesa shumë të mlaja kur një bashki bënë një investim se të lësh gjitha stadium të shfrytëzoj Federatën e Futbolit me një kontratë që kështë deklaru duka 10 vjeqare dhe ti mos të mërsh asgja nga asë neshet komptare, por të marrë dhe 20% të përfitimit në neshet në neshet nërkomtare, por në neshet komtare të marrë dhe 20%, dhjetë që është një shfrydzim shumë i malë për, panëvërsisht e i kolan kënëci, por është një shfrydzim shumë i malë për ambientin dhe stadiumin. Dhe këto kanë qenë disa problemet e cilat kanë pengullën privatizimin e klubit. E përkëthyrë nga Shqipja në Shqip, pikërisht mendohet që tjetë tipi i Elbasan Arenës, ku Elbasani është refugjat në Elbasan, pra, për 10 vjetë ta marri federata. Nuk di si do vazhdojnë punimet, si do vazhdojnë bisedat. Êshtë e fështje se në është ta fola, si unë e kuptoj, po shumë kush se kuptojnë. Ta përkthej i qik me, ta thëjmë me Shqipë. Êshtë e fështje se dikush një privat ta marrë klubin Vlaznia, dhe të ardhën atë cilet a i menon që të merën nga stadiumi, mund t'jen kriteri bazë, që ose duhet jemi të drejtë për drejtë, mund t'jen kriteri bazë, ku mund Por këto të ardhënat, i marë federata futbolit shqiptare, 20% të ardhënat të cilët do bësht në eshe tu, nuk është e drejtë. Dhe kjo është një frenim për ato privat të cilën kanë dashtë më afru. Ndugë se kemë një informacion për këtë pjesë. Jo të gjënë. Ndugë është? Jo të gjënë. Sa di onë, pa më gjithë, onë nuk jam personi adapt për me folë, me kompetencë për këtë pjesë, po ndugë se nuk qëndon problemi këso. Së do mos për pjesën e neshëve që zhvillon Vlaznia, sepse nuk ka logjikë një kështu. Sot është bërë deklarata, është të sa kundër. Kjo është bërë e njërë, Kroqi. 20%? Kjo është versioni i Elbasan Arenës. Të shdo në eshe si do bërë Vlaznia në stadium. Ku gjithë personeli në Shkodër, në stadium, e ka federata. Diskutohet në eshe... Për të ardhënat, nga biletat. Për të ardhënat, për në eshe komtare, federata nuk diskutohet, por edhe të Vlaznis, do të ma gjithë konë, do i ndajmë pastaj 60%. Për n Nërsa për neshet nërkomtare, 100%. Edhe kjo është kontratën e shkrume? Kjo është një kërkes e cila mund të negociohet. Malvin? Jo, mund të negociohet. Mund të negociohet.
Pastaj ka një problem tjetër shumë thelbësor që duhet me përmend. Që bashkia është një institucion shtetënor. Po. Që do thotë që çdo gjë që ajo bën e bën në bazë ligjit. Çdo veprim juridik i saj, edhe në marrjen në dorëzim të stadionit që nuk ka ardhur la dita, kjo është problemi. Që nuk që federata dhe qeveria shqiptare, që investitor nuk kanë përfunduar stadionin. Stadiumi ka marrë kanë marrë ambientet e mbrojtshme të tij, po jo stadiumi si objekt. Edhe deri në momentin që flasim na, ky objekt nuk është i marrur në dorëzim nga bashkia e Shkodrës. Po pra, për atë pikërisht për atë po them se është. Po ka rënë po fjala gjithë rrumuj aty është. Po rrumuj nuk është rrumuj kjo. Ai mund të marrë 10 vjet, po pse si mendoni ose si ta marrë 10 vjet federata pas se ta marrin vllaznia? Jo, pse mendoni ju si bashkia do ta marrin në dorëzim objektin pa përfundim? Jo, jo, s'po na kupton. Jo, jo. Ne themi se objekt, nuk është vetëm fushë objekt. M'fal, m'fal, nuk po na kupton se ku e kisha unë. Unë e kisha sepse privati nuk do të futet në këto probleme të cilat ai do më përfitu. Po privatit, dakord, por edhe privati nëse su zgjidh ky problem është një problem që është në kam. Po këtë po them. Do të mbyll ky problem. Kjo është bënë një pengesë e cila ka me mua për privat. Çaku, vet federata është private. Nuk varet nga shteti, federata. Dhe vllaznia, këtë që thot Flori tani, duhet të jetë privat, që të kombinoj me një privat brenda ligjit shqiptar, që është dhe për privatin, si e kupton? Jo, të ditë të marrë parasysh fjallë që i thetë përsori për servisi që Federata Shqiptare e Futbolit merë 100% të ardhëneve kur letë ekipi kumtar, a më merë edhe 60% të ardhëneve të kur ka një neshe kumtare, se në është ati nuk letë vetëm vlaznia, mund vinë edhe kuksi, mund zhvillin neshet në Shkodër, mund vinë edhe, mund të losin, po thamë edhe ada, mund të losin neshet në Shkodër, të stadium. Këtë thotë që do të përjetë rrugë një biznesmeni i cili mund të ketë menu ose mund të ketë pasi strategji për me marrë vllaznin, sepse kam përshtypje se çdo kush që mund të privatizojë atë klub mund të nisë me një strategji, cilët mund të jenë ordonet e kësaj, të ordonet e këtij stadiumi ose të ordonet e klubi mund të jenë biletat, mund të jenë edhe reklamat cilët janë pranishëm stadium. Gjithsesi këtu i paska prej nëse është në nënshkruaj kjo kontratë, jo nuk në shkruaj. Është akoma në bisedime do të shkruaj. Nëse bisedime, nëse bisedime mund të them që është në nënshkruajme. Malvin. Tu nal pak edhe te ajo që tha Irsi. Pra, përderisa kjo është propozime, nuk është nënshkruaj, pavarësisht se është pengesë për momentin, por ama, po nuk u zgjidh edhe privati e ka të vështirë që të ofrohet te vllaznia si e tha edhe për servisi. Po flasim privat, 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 por realisht, a ka privat që interesohet për vllaznin me një projekt serioz? Sepse çdo ditë po shohim në për gazeta, në për studio televizive që thoi privati, biznesi privat, biznesi privat, por nuk besoj që bashkia Shkodër nuk është interesume të alëshojnë vllaznin të një privat. Por ama, realisht, në bashkinë Shkodër ka një projekt serios që ta marrin vllaznin. Duke atë ne nuk e di. Ashtu. Por ne duhet të thonë diçka. Ja një sekond. Po, për sokin apo? Jemi ne të kënaqur me këtë vllazni këto vite si po drejtohet nga bashkia? Realisht nuk jena kënaqur. Por ama jo bashkia mund ta shohë. Ja, ato prit që çojnë fëmijët ke akademia dhe paguajnë 40, 50, 60 mijë lekë në muaj dhe prodhojnë për gjithë Shqipërinë dhe nuk kënaqen duke patur luajt në stadiumin e tyre? Jo, kënaqen. Jo. Noshta një po marr një shembull komplet popullosh, po them. Ndoshta një sportist është i pa kënaqur, X sportist është i pa kënaqur me mënyrën si e kanë trajtuar ose një avangjin në Shkodër është i pa kënaqur me mënyrën si e ka trajtuar klubi Vllaznia atë sportist, edhe ai dëmë u drejtu dikujt për me kërku një farë drejtet kujt i drejtohet. Është një diçka shumë. Është një trajner, është një trajner. Nuk kuptoj diçka, nuk kuptoj në këtë histori, se pjesa e futbollit është shumë pjesë e publikut, por ka disa gjëra që nuk janë publikut. Ju si jeni si pretendoni që i dini këtë punë? Ne dimë, diskutojmë, si e kuptojmë. Keni një klub të dytë në Shqipëri, privat ose shtetënor, që është më korrekt me pagesa se bashkia e Shkodrës në raport me futbollin e vet? Nuk jemi të diskutu këtë. Një sekundë. Një minutë. Një sekundë, jam kuptoj një sekundë. Ja, një sekundë, sepse po dalim prej teme. Po ka logjik bisedë për burë. Okej. Unë po dalim, po shumë. Jo, më ja, unë... Hupsen si bisedë. Këtu, jo, sepse unë thash... Hupsen si bisedë. Po jo, një sekundë pludem, sepse unë thash... Sepse nuk është problemi ky sot. Po tani, ne duhet jemi të kënaqen, ne unë e shofim si tifoza, dhe ne nuk jemi të kënaqen kur e shof vllaznin duke rënë nga kategoria çdo vit më tepër. Jo privati, privati, privati. Po privati ne kemi shku deri.
Po deri sa kishte privati po shkoi te vazhdia ku po të. Jeni specialist te futbollit, unë nëse ju filloni me fol për mënyrën se si luhet futbolli, për taktikën, për teknikën, unë jam i parë në studio që do ta mbylli gojën. Okej. Po diskutojmë për privat. Kroq. Privat. Unë nuk jam kontra, por apo me këtë kontrata që i kanë futbollistët e Vllaznisë, ndjenin temë, nuk janë të disfavorshme me klubet e tjera. Absolutisht. Jo, kjo është problem tjetër. Po është më korrektja, më korrektja. Atje futuni te pjesa teknike atje. Edhe më korrektja. Ne diskutojmë problemin. Martin, ti më the mua që asnjë biznesmen nuk afrohet. Më fal, kemi parasysh një biznesmen shkodran? Jo. Po bota siç kanë Itali, ka kinez që në politikë në hidrogen. Pse nuk marrim me koncesion? Për shembull, Elbasani ka bërë një hap. Ka marr anglez. Në janar fillon për stadiumin, që nuk e di a do jetë pengesë stadiumi Elbasan Arena, dhe për ekipin Elbasani që nuk është mirë. A kemi bërë në demarsh të marrim një arab që ka lekë? Jo, nuk thash. Brenda ligjit shqiptar, brenda ligjit shqiptar. Unë nuk thash që nuk ka biznesmen të interesum. Po thash realisht bashkia a thu nuk donë që Vllaznia të ecin më mirë me privatin, pra ka një me një projekt serioz. Edhe flasim për stadina publik, sepse ne nuk jena te bashki, nuk punojmë me bashkinë Shkodrës, që me dit se a ka ardha apo nuk ka ardha. Jo, problemi është aku te unë jam dakord me Florin. Jo se jam kundër këtij. Edhe kjo e pranon teorikisht që a kemi ne konceptin që duhet të heqim taksa pagusit, sido që të jetë sikur bjerin kategori 2, Vllaznia mos kemi kaq frikë pse bie. Po ra Juventusi e tjera, por të kaloj në rrugën e privatizimit total. E bëri Skënderbeu, në raport me bashkinë, e ka marrë Takaj. Dhe kur, në momentin më delikat, që Takaj akuzohet nga UEFA e tjera, e bëri. Vlora ka probleme. Marri marrën e mirë, pse nuk bëhet, kroqë. Hapi, për imbat. Hapi, një kjo, për mu, për dhe so, nuk jam dhe një, pse nuk jam personi i duhun për të okay. Një përgjishë, këpëton. Por, që ka një bashkëpunim, që duhet me pas një bashkëpunim privat dhe shtetënor, duhet me e pas. Sepse në fund fundit janë miliona që i paguen nga taksi pagusit për futbolin veçandi. Edhe për mu nuk justifikojnë. Futbolistat e Vllaznisë nuk justifikojnë taksat e qytetarëve të vetë. Atëherë sa do vazhdoj kjo? Do vazhdoj edhe sezonin tjetër? Do vazhdoj edhe dy sezone? Ne do shohim Vllaznin me trini-trina? Pse me trini-trina? Po të kërkesh me trini-trina? Po nuk ka qeshë trini-trina? Trini-trini, është për desa paguhen. Për desa paguhen. Paguhet për desa paguhet, a i paguhet, a i duhet për me marrë rezultate. Ku është problemi? Për mu nuk është problem parash. Ku është problemi? Problemi drejtusa. Gjithë shka mund tjerë, për problem lekës nuk është. Për drejtusa, ku është drejton klubin? Si ku është drejton klubin? Klubin Vllaznia. Klubin Vllaznia drejton administratori me stafin e drejtorit teknik të bashkisë. Këtë vit po dhe në vite me radhë që e ka bashkia. Po, kjo. Po Vllaznia në fundin tabelës për këto vite po themi ne. Këtë po them. Për mendimin tim personal, për mendimin tim personal, aty ka pas qysh në fillimin e problemeve ka pas mungesë total të një strategjisë afatgjate ose afatmesme. Në qoftë se Vllaznia synon me dal dikun, ta kishte bën kohën e duhur një strategji të tillë sot nuk do të ishte në këtë nivel që është e para. Por një ditë do bëhet kjo? Si? Një ditë do bëhet. Nuk ka shtuar. Ne do ta shpejtojmë këtë. Unë them se do të bëhet. Unë them se do të bëhet. Ka kaluar shumë kohë ta bëj. Se noshta s'm ke kuptuar se ku dosha më thonë unë. Unë këtë po thoja. Vllaznia nuk po ankohet ose asnjë lojtar të cilët nuk ka probleme si kanë klubet e tjera nga ana financiare. E kupto? Sepse edhe ne jemi të bindur se ato të gjithë i lojtarë janë larguar nga Vllaznia, kanë ardhur, janë kthyer, kanë marrë rrugë. Okay, nëse s'ka probleme financiare, po gjithçka janë lekë në këtë një sekond. Në këtë sistem. Një sekond gjithçka. Po për lekun po flasim. Nëse janë problem lekë, atëherë ç'është? Atë bëni debat një specialista. Po atëherë ç'është i kyt për ta thënë, pra duhet me kthim privat. Po jo më morë, thuaj. Jo privat, po kjo është diskutimi se ku bën. Nëse s'ka problem lekësh, atëherë për ç'ka përmend fjalë privat? Po privati di me të kërku llogari pra. Di me të kërku llogari. Po, jo më ka sa. Si? Sa është buxheti vllaznit vjetor? Po tham mua po. Se di. Mua që i ofër klubi shumë sporteve. Nuk e di. Mund të jenë. Jo, e për klubin shumë sportesh. Ja, për vllaznit. Mund të jenë 600 milion, 700 milion. Se a thu mundet, a mundet vllaznia me natu i kampion në ekip kampion me 600 milion euro? Ku 600 milion lekë shqiptarë. Po kampion marrë ban, edhe kampion e ban. Qoftë se ka një strategji afatmesme, e ka kampion e ban, ta themon.
E bën kampion kur pa, kur një lojtar si Peru Peshka kanë 80.000 euro në sezon. A mund të përgjigjesh atij ditë? Po si mos mund. Kur ke 6000 lekë shqip. Për sa vite flitë që ka probleme? Okej. Okay. Vazdojmë me regjia. 5 vjet. A ka 5 vjet? 4 vjet, sa ka? Probleme. Viti 5. Atëherë 5 vjet. Imagjinoni 5 vjet ti, nëse do të funksionojnë e Shilbert te akademia. Se Shkodra prodhon, tani bën që prodhon Shkodra. Shkoda është më njërë arit për futbolin. Kjo të më thonë, që me shqip futbolista, për Shqiprin më. Për që Shqiprin e në të vesëm Shkoda jërë për para? Morë miku jem, e ka për Shkodrin, po e po, unë po thëmë edhe për Shqiprin. Po ku Shkodra më qy se ka që privati Shkoda nuk po bëha zë? Unë po thëmë që kështu si më nëjë më funksionan. Po mi më funksionan, po se s'funksionan pra? Jo vetëm që problem për Shkodër, ne themi gjithë studio, themi gjithë studio si lektikan. Ashtë i mall, amall. Lektikan. Amall. Futbol ishte amall. Të kujtoj Balaj është qite e fundit që bëri një privat që quhet Walter Fusha, akademisë. Që nga i vëtë nuk ka bërë asë një Shkodra. Ku i prodhon? A sami shko lute kumësi, shko një gjithë Shkodra, por nuk blijet, është kontrata. Po nuk bëtë fushti që si nuk prodhon Shkodra. Janë 5 Po se shkoj Shkodra? Po duhet me fund punë, pra? O se dhjona të punë. Oke. O se në personi që më dhe në momenti, le të ndjekim publicitet dhe të në studio me debatin e fort që ka njësur këtu, ku ne do të ndjekim për sëri. Publicitet. Qjellën. Ishte momenti kur ata që dëshirojnë të vinë pikërisht për të parë Izraelin, është pikërisht sponsori general në këtë emision, siç është Koloseu, që ka një bar, ka një gjithçka, ka një gatim të jashtëzakonshëm. Ndërkohë le të kalojmë tani shpejt dhe për të ardhur tek fundi e emisionit, sa është shumë shpejt, jo diçka zgjidhet brenda një emisioni. Pikërisht kategori e parë për vetë faktin që kjo emision ndiqet shumë në të gjithë skajet e Shqipërisë, por dhe në internet në të gjithë botën. Pikërisht në javën e 7, rezultatet e kategorisë parë kanë qenë të tilla, Tërbuni dikur i Shplorit është mundur 2-3 nga Iliria. Ndërkohë Erzeni ka fituar 1-0 me Besën, Mamurasi 2-1 me Shën Kollin, Kastrioti ka barazuar me Burelin 0-0 dhe Beslidhja është mundur nga Kamza 1-3 kur pikërisht Tanjeri Nica është larguar, ka dhënë edhe ky dorëheqjen. Ashtu siç po bëhet modë edhe në kategorinë superior, do të diskutojmë mbas pak. Mbas këtyre rezultateve vazhdon të koresoj e vetme Kamza në kuotën të pikëve duke shkëputur pikërisht me 21 pik, asnjë humbje ky ekip që ka lojtar të superiores. Burreli në vendin e dytë së bashku me Beslidhjen me 14 pik. Pastaj vjen Shënkolli edhe Erzemi me 10 pik, Besa 7, Iliria 4, ndërko vazhdojnë skuat e tjere dhe mbyll Mamurasi dhe Tërbuni me 3 pik. Pse kjo rënje drastike e Tërbunit? Të njeri u bëtë kurios. Janë ato të cilët po diskutojmë
edhe në këtë temë. Buxhetet, financat dhe mënyra se si po shkojë ajo skuadër. Unë kam qenë në pranishëm në javën e parë të hapjes të një studio televizive në Tiranë. Dhe kur kam thënë si dy skuadrat të cilët i shoh të rrezikuara që të binë nga kategoria e parë dhe kam përmend Besën e Kavajës dhe Tërbunin, ato kanë mbetur të shokuar, duke menduar një skuadër e cila erdhi nga Superliga dhe do të qëndrojë aty, dhe një Besë Kavajës e cila ka traditën e futbollit, por nuk mund më as emri dhe as tradita, por të mund buxheti. Ndalemi te Besa. Kishte një privat e mori komplet bashkia dhe dështoi. Ajo është komet për mos më keq. Domethënë unë e shoh duke pa dhe kam pa dhe kalendarin e kam njëk dhe skuadrat. Ajo është një skuadër shumë e rrezikuar që të bëj nga kategoria po. Kalojmë te vllaznia jonë përballë Kuksit. Paula, diskutojmë momentin kur ne kemi nxjerrur nga regjia golin e vetëm që vllaznia shënoi në këtë takim ku rezultati ishte 2-0, ishte minuta e fundit e pjesës së parë. Paula, ky është momenti i golit, një sulm, rezultati ishte 2-0. Dhe Shtupina ka realizuar golin e vetëm për Shkodranën. Në kotit do të kasë, njerëzit e shikojnë. Që e ka dhënë me mbrojtjen e Kuksit me fasikën, pasi gjithë i shohim që janë të fokusuar tek lojtari aty. Uendi, po. Uendi u duk si kur hap loja, 2-1, do me thënë një gol afër barazimit, po pësot edhe goli tretë që shënohet nga një Shkodranë. Dhe të skotem pas pak edhe këtu në studio ku janë Shkodranët. Uendi, pikërisht 2-1, ky është goli vetëm me Shtupin, që është tani golshënuesi më i mirë për Vllaznin. Por, si janë shënuar golat e tjerë, shikojmë pikërisht golin e parë të Kuksit, që shënohet nga Pejç, në këtë moment kur portieri bën një dalje të gabuar. Ma komento pak, Wendy. Dalje e gabuar portierit dhe besoj një top i befasishëm mbrojtje. Mbrojtja pa vendosur mirë dhe... Qaku dhe vjen një 11 metrësht, e shikojmë pak dhe Pejç nuk shënon. Nuk shënon për arsye se prek portieri. Realisht nëse kam njek në eshin, sepse ditën e dili ishin vetë në eshe, po duke pa kronike na, duke një ata qa komendimet mërë pa në eshes, si të tërë gullet vazni së janë pësum për fajet e ekipit total. Po të shifsh edhe gullin e parë, sepse nuk e komentume. Jo, do e komentojmë, prit, fakt, s'kemi ardhë akoma, ne kemi si jelë ndryshë, se jo gjithë e dështërojnë atë skemën tragje. Ky golli 1-0 është ndeshja, u dha 11 metrësh. U dha 11 metrësh dhe Pejç ka bën. Për mua ishte një penalti si e dyshim, sepse duke pa edhe në hymin e numrit 8 vllaznisë, ashtaj Kroati më duket, ai më duket më shumë i karat topi se sa kambe të kundërshtarit. Gjithsesi, një reagim i mirë i portierit edhe që ka mbajtur ekipin e tij në lojë. Malvin vjen mas 2 minutash 11 metrësh Real ku Pejç në këtë moment e shënon. Malvin. Te Kuksi normalisht vendosen i fije kualitetet sepse shikojmë edhe te rasti penaltisë dytë, jo vetëm që ka kualitet te Kuksi, po një gabim fushnjërak i portierit. Por s'e kuptoj se ka vjen, domethënë sepse ky ishte portieri që e priti penaltin përpara, por ama shkaktohet ajo lloj penaltie për portierit ishte si shpërçënim, le ta quajmë sepse shkakto shtopin dorë, ti këtopi për dorët e lehirë, edhe shkakton penalti, që marë sa shikojmë, ashtë penalti, pro ku vjen kë shpërqenojmë gjatë lojë si bje. Pro vetë ndëshkohemi, plus kualiteteve të Kuksit. Ju të këtë bësë përkjëndrota në këtë shtipos, kë goli, kjo penaltia e shkaktuar nga kjo portieri? Portieri Vlazni Sagovic, diri para pak në esheve, ka ken një lëtarë decisiv për ekipin tonë, sepse duke po edhe shumë neshe që ka zhvillu, i realisht nga ka ngërë shumë me paracitit e tia, por nuk e di se si mungjes, si sa Malvini mungjes komplet që përqenimin të dhe i topi prej dore dhe shka kanë penalti. Por duke po edhe herë me vëmendje, se unë realisht tash edhe nuk e kam po neshe në live, por edhe këto po më duket si penalti e dyshim, se mu duk ma shumë si një penalti e vjallën nga pejë, që shtojmë një penalti e vjallën. A i kalotopi hilë direkt dhe kam të kundërshtarit. Po pak akrobat,
s'ka fare penalti. Si Inzaghi kujtohet ëh që një sulmues edhe e diell penaltin. Verstappen duke po as parasysh është fall në pas... zonë, zbile gati mëna 5 metra që të nuk vet dyshim me dyshim. Duke po as parasysh edhe mënyrën se ku ka marr drejtimin topi. Okay. Aty është Wendy, shikojmë golin e prak. Në këtë rast Page nuk gabon. Është mas 2 minutash dhe ka shënuar golin e dytë duke e kaluar në avantaj 2-1. Pastaj na dha golin e parë të shtupinës, rezultati pjesë e parë 2-1. Shikojmë golin e tretë. Wendy shënohet nga një shkodran që quhet Guri, sapo futet në lojë, një sulm. Ky sulmi ku Page kalon në krahun e majt dhe topi parë Guri dhe shënon golin e tretë. Uen, ky Guri që mund të ishte të Vllaznia, është problem tjetër, ajo që merr leka, s'merr leka rrogën, por do t'i qenë privat, do e mbledhin jo për hir të vërtetës, por bërë një Vllazni shkodrane, se duhet të jetë shkodran, për një ekip cilësor që të funksionojë, që mos themi në një javë ne gaboj mbrojtja, gaboj sulmi e tjera. Guri shënon golin e tretë kundër Shkodrës dhe ishin dy shkodran që i futje në zgjoka në lojë. Atëherë besoj se ja vlen për faktin se kanë tregu veten aq më pak kundrejt një ekipi shkodran dhe aty ku kanë marrë përvojën në tyre, por besoj si duhet një privat. Nuk ndodhi kështu Wendy me Bajra Kurtaj, shpeson të kino studio, nuk e latjua, nuk e tje kompromisi, bile dhe u dëmtua, nuk ishte një pregatitin fizike. Nuk ndolli kështu për fakt... Në futbolin e femrave? Po. Vllaznia, kino studio. Si vetë saj, dhe më thani ishte një përplasje në top, ajo nuk mund t'i të përbalon të doli jashtë. Letë njëkin që ka thënë Armando Cungu pas ndeshjes dhe këthejmi në studio. Cungu. Humja gjithmonë është e hilur, absolutisht si nuk knaqet dhe nuk i bëhet qefi, absolutisht askuj për hupjen. Me gjitha të thamë drejten është e qudiqme mënyrë se si pësojmë gollat. Realisht ne i dhujrojmë gollat kundërshtarit, nuk ka se kundërshtari po në kërën veshtisine me lojnë atë tyne. Që që po të shifni të gollat, golli i parë nga portieri kundërshtar, mos impenjim, mos përqendrim, dhe sulmuesi kryesor Page, ku lehet krejtësisht i lirë, ekipi nuk bën dublazhet e saja, portieri del jashtë kohet dhe totalisht po thuaj se krejtësisht ekipi i pa vendosen, është siç duhet, nuk është i vëmendshëm në atë moment. Po kështu kam. Po që jemi te rasti 11 metrash apo. Nuk duhet kontestoj, kam kontestuar shumë bankin, megjithatë po për ditë më tepër kanë thënë të mëshmit sa të rrosh do mësosh, kështu që jam të mësuar për ditë. Dhe më lejoni t'ju kujtoj vetëm një shprehje, kam lexuar një shprehje shumë bukur të një shkrimtari të madh, ku thot nëse do të tregosh të vërtetën prit që të kesh shumë armiq, kështu që do të vendosë edhe që të hesht. Në fund fundit ja lëm pamje filmike dhe nuk kam asgjë për komentu. Janë studio televizive, specialistë të studio që mund të komentojnë nëse janë apo s'janë, megjithatë unë do të komentoj për atë çka pash në fushën e lojës edhe për përsa i përket ekipit tim. Asgjë më tepër. Dhe për ta mbyllur Plori, sidomos këto dytë se të pinë në sujë që për 2 minuta, 2 penalti. Një së bëri, një e bëri dhe ishte si ishte. Dhe Armando tërkua pak diplomat. Unë e shikoj, të tjerë të komentoj në tjera. Komenti fundit? Për shfarë. Për dytën? Për penaltin. Ishte penalti. Dhe erdhëm në pjesën në fundit të emisionit, pikërisht si po e prej Shkodra, kombëtarin e Shqipërisë, se keni të shkruar dhe fillojmë me futbolin teknik, se Gjani Di Biase sot ka shpallur listën, nuk ka marrë cikalleshin, jo, unë e dua si qytetar, Kroq, si dhe Wendy, si dhe unë, si do që do vinë, janë ditët duke filluar nga sot, kryeqyteti gjithë shqiptarëve dhe kërkon një lloj organizimi që bën edhe bashkia, për edhe qytetër, shoqata civile, duke filluar, për shumë, unë kam idenë që këto ditë, mas këti shiut, sidomos të premten dhe të shtunën, do të ketë 24 orë shërbim për të pastruar qytetin, me uniformën, 24 orë, restorantet tje 24 orë apur, pastërti
tregti, parking, që mos ta ndodhi, siç ta ndodhi në ndeshjet e kaluara pa përvojë, pra kërkon një përvojë dhe këtë nuk e bën vetëm kryetari e bashkisë. Apo bashkisë, kuptoj. Jo, jo, po organizon ndeshjen, po bëhet se legët do vinë, legët bashkia të restorantit. Jo te restoranti. Bashkia te pastrimi. Çajin. Po kush e pastron qytetin? Firma. Si? Ka firmë pastrimi. Atë do të ri ligji bashkia të ri te koga që ti thon. Po bashkia ka lënë brap ditë, ka të faleminderoj apo. Jo, një sekond. Mark në pastrim. Bashkia ka kryetë të ri. Ai huaj që vjen nuk e zën goj, as kryetari i bashkisë, as Piran, as Markun, po thuhet vaja Shkodër nuk e ngrabuk, se pija vetëm kafe. Nuk e lash Mark, nuk e lash makinën, po e lash në Shirok për të pirë një kafe këtu në këtë do të marrë bashkia në bashkëpunim me privatin, sa mirë t'i kërkon privatin dhe duhet të bashkëpunoj, atë ditë kjo javë është Shkodra e gjithë shqiptarëve do dynden dhe në fund fare ne bëjmë vetëm bilancin sa lek fitoi. Po sa shërbyem ne për ta marrë këtë lek? Bashkia mund të organizojë me privatin një konkurs, prodhimet blektorale, këtu te 2 metra lartë, koloseu, koncerte e tjera, pra le të marrë një iniciativën që atë ditë Shkodra nuk, Vllaznia nuk është e Shkodrës, Shkodra nuk është e Kombëtares, po është e të tanë Shqipërisë në gjithë botën. Në këtë prizëm, si më ndonë, Marrë? Piro, ti, a di si e bati, si Lala Kros, vetë formës, vetë vullës. Po, a këtë firme me të dëgjoj ty Mark atëherë, një mendim, një plakun të mençur siç e ti, po të dëgjoj. Po, plakun e bën, mos më dro. Po, po fjalët e mençur një plak i thot. Po, mos. Po një plak i thot një fjalë e mençur. Refuzoj me atë përgjigjen. Për të sa ti më thua më plak ose refuzoj. Korrekt. Çat. Për organizimin. Duhet të kemi parasysh. Un jam plotësisht dakord me ty Piero. Bashkia duhet të ketë fije më dhe mëne sepse ai shqiptari nga Kosova apo ai shqiptari nga Maqedonia që vjen në Chef Nation në Shkodër mos paguajnë nga 5 euro ose 10 euro parkingun privat ku realisht aty është parkim shtet e ka bëu bashkia për mu parku, po del një person i fortë edhe thotë e bllokaj unë dhe edhe kemi paguar 10 euro nëse do më parku makinën di këtu apo edhe bizneset e vogla apo të mesme siç quhen sot klube apo restorante siç thotë ti mos ndrojnë menut e tyne të bëjnë çmime stratosferike, sepse ndoshta edhe këto lloj tifozësh apo ato lloj njerëzish ne mund t'i largojmë. Malin, unë mendoj që Bashkia Shkodra di duhet ta konsiderojnë ditë feste, siç organizon, po e çuim ditë ndryshme ose të veçantë ose specifike, edhe ajo ditë besoj që duhet të jenë ditë specifike për qytetin e Shkodrës, përderisa është një ditë e veçantë që siç e tha edhe ti, kthehet në qytetin e gjithë shqiptarëve, unë mendoj që duhet të jetë, duhet quhet ditë specifike, pra duhet të ketë një organizim ndryshe për atë ditë që gjithë secili që vjen në qytetin e Shkodrës, si thatë ti, asnjëherë nuk thotë kryetaria e bashkisë apo X apo Y. E rëndësishme është që në Shkodër të mesin i kënaqur, pra të marrin çdo shërbim të mundshëm, ë që në këtu të mesin i kënaqur. Pra kjo është më e rëndësishme që vjen këtu të mesin i kënaqur, pra përveç që shijojnë ndeshjen e futbollit, të jeni kënaqur me atmosferën. Gjithmonë bashkia të organizojë atë çka ka të mujtën, ose atë që ka në strukturën e vetë, për privati a privat, nuk ka lidhe që privati letë marrë restorantet apo menuja bashkia Shkodër. Bashkia të organizojnë atë që mundet me organizu, sepse mund t'i kenë mundësit që të organizojnë që njëzit mesin shë super të knaqën e dita që e të konsiderojnë ditë feste. Përmendimin dhe mund me organizu Federatën e Futbollit Shqiptare. Ajo merë 100% të ardhën atë stadiumit në Neshës Kombëtare. S'ka lidhe bashkia të këtë pjesë. Përmendimin tim. Bashkia ka lidhe atë ku ka, po për Neshën e Kombëtare, ato si marrin lek, ato si administrojnë stadiumin, ato si marrin të ardhën atë 100% të kësaj neshe ndërkombëtare, ato duhet të organizojnë dhe të bëjnë organizime të tilla. Okej, nuk është kush kundra organizimit federatës, okej, mund të kemë bashkëpunim dy palësh, që diçka dalin edhe më mirë nëse organizon vetëm Federata Shqiptare e Futbollit, por nëse bashkëpunohet për stadiumin, që folmë në fillim të emisionit, mos t'i kthena, le të bashkëpunohet edhe për festën që mund të organizohet qytet. Shkoi Shqipëria në Francë, Federata e Futbollit Shqiptare organizoi jo bashkia, jo Erion Velia. Federata e Futbollit Shqiptare organizoi sheshin e mall, të cilin bani atmosferën, priti sportistat, erdhen me avion, ndoli përpara, bëri gjithë organizimin. Kështu që fjala është pra të që tha Malvini Plor që të ketë një bashkëpunim, mos ta shohim kështu si të njëjtës federatën dhe të tjetrës bashkinë. Sepse edhe një sponsor general që është i federatës, që është në media, vjen, ngre paginën, kërkon e tjera e tjera.
Tu diskutohet më gjërë se kaq, me sa kuptova Malvinit. Më gjërë se kaq. Ai nuk do të dijesh federata e tjera. Punar si bëhet kjo dasëm. Unë nuk besoj. Pastaj nga rezultati, fitojmë, stetojmë, ata i di ndeshja, fitimet merren. Ktu është për qytetin. Nuk besoj që është e rëndësishme kush organizon dhe si organizon. E rëndësishme është që le të organizohet më mirë, apo federata, apo bashkia, apo privati, pak rëndësi ka. Na thamë bashkia, por normalisht nuk mund të shigjetojmë vetëm bashkin. Por ama, okay, ne na të diskutojmë, pra, përderisa diskutojmë, e kalojmë fije topin kohën e bashkisë, pra, që të le të organizojmë bashkia. Me që ka kështu, bashkëpunimi mund të jenë dy palësh, tre palësh, federat, bashki, privat, pra, mund të kenë benefite shumë më shumë. Nëse mund të kenë bashkëpunim 2 poshtë, 3 poshtë, 4 poshtë, pak rëndësi ka, por e më rëndësishma që të kenë bashkëpunim. Mos të mesim vetëm në sajtin aty në diskutime, ky ai tek topi këti, topi ati. Klar? Se di nuk është edhe në temën time, kjo jam jashtë kësaj. Jo, mund dali dhe kjo, Mark, për shembull që biletat është ndeshje e kombëtares, bëhet në Shkodër, dhe si më tha tuti në një rrëfim, që nuk e njifsha, sepse e mori biletën me mit, nuk kishë asë një shkodran afer. Sa dhe fmit, që japin topat atjere, nuk ishë shkodran, për kishin ardhur import nga Tirana, nuk e di nga ku ishë ardhur. Do të minda punë, mërë burë, dhe për mënimin e më duhet të minda punë, që ashtë e qezajt me alan qezajt, që ashtë e bashkisë, që ashtë e federatës, që këtanë. Tu, aja, që vetre, letësisht, ashtë mos komunikimi, mos bashkëpunimi. Po thëmë ndy që në është ta 3-4 orë për para ka marrë kryetarja bashkisë bilet për më futë të vendi të tribuna VIP? Në rregull. Normale duke të kja? Jo normale. Prej kuj e kafit për shesh? Kush duhet të... Prej kuj e kafit për shesh prej federatës? Okej. Po federata është... A di se më thonë me federata futbolet? Nësa qëfar profitit ka federata futbolet? Për një neshën të komtare. Bje e lapsit veti. Mund tjenë 5-600 milion lek. Federata? Po qyteti? Po çan si ka qyteti me një fol për institucione. Ne do të kemi bashkëpunim. Ne do të mos ta shikojmë, ta shikojmë federatën si të njerëzës. Ai marrim, ai marrim me rradh gjanat. Po. Jo, nuk ka dakord me qytetin. Qyteti mund të fitojë më tepër. Po anti biznesin e bën federata. Federata ka për biznes. E ka për biznes pirro. Ekipin kombëtar ti et punën, nëse po ta garantojnë ty, nëse stadiumi i Elbasanit do të ishte me 12,000 me 16,900 vene, pra 1,000 vene ose 100 vene, ma të e përse sa i Shkodër dhe të bani Elbasanishën, nuk të bani Shkodër. Se ti mendon që gjozë dhe dojë që ma shtafa, më shumë të sa Shkodër nëshë do bëhen vetëm në... Shbojt fjallë, ma. Po jo, por... Po shbojt fjallë, ma. A biznes, ma. Biznes, ma. Janë arën matë maja, aty ku ka numër matë matë bileta, shë aty janë arën matë maja. Të biletat? Po sigurisht. Por, parkingu të tjera të... Po, të shmenon federata për atë pjesë. Turizmi nuk shmenon... Po, federata nuk menon për atë pjesë. Federata menon vetëm për biletat. Për të arru në veta. Se që a fitan që... Nuk jena na aqë që... Zemër gjanë, sa me menon se po fitan qyteti Shkodës. Aja është me regull 3 që fitan qyteti Shkodës. Realisht, nuk futem gjanë. Po në që ne po diskutojmë institucionin federat, po institucionin bashki. A i restoranti privat, më të ndryshoj menu dhe hapë namin, që në Shkodër një pilaf mund bëj... Që mi bo? Jo, po për një do tjetë një kontrole. 5 euro do po një birë në Francë, 5 euro një birë. Pse një? 6 euro një birë në Francë. A ka pozivizma, sa të nushka pozivizma. A shtë është mirë, nuk është mirë. Në është ta mund tjenë në qmime dhe standarte, unë nuk marë përsipë me fuaj se që bëhet në Francë apo që bëhet në Tiranë. Unë thjesht marë përsipër se që bëhet në Shkodër. Edhe miqë tonë që mund kena nga Kosova, janë në shprejt pak nashën për mi pritin e Shkodërs. Sepse... Disa persona kreuan edhe imajnë një qytetit. Plor, le të ndalimi pak tani në... Jemi po, Regjina Kuptova, jemi në fundin e emisionit, të ndalimi tani të ana e teknike e ndeshë. Gjani Dibjazi, të thash, ka ndërtuar një informacion për të fituar takimin, për të marrë një rezultat pozitiv. Si e shikon taktikisht të ndeshje Shqipëri-Izrael, që vjen mas Italisë dhe Spanjës? Unë them se jemi në një grupë shumë të fort, dhe kjo është kundërshtari jonë direkt, ose balafacimi jonë i cili mund të shprej mësë mirë i vlerat e këtyre dy skuadrave të pakten, si pretendojnë të jetë të tretet më të mirë. Sepse ne nga që morëm pjesë në Europian, morëm si morëm pjesë, ishte një knasi për gjithë shqiptartë ku do si janë, por shumë e vështirë të marrësh pjesë në këtë botërorë, sidomos kur ke skuadra si Spanja dhe Italia në grupë. E pa me mësë mirë se çfarë forcet kemi kundër Spanjës, një rivalet e cilët
konkuron me ne në grup për të dalë në botëror, dhe është tepër e vështirë të konkurosh dhe me Italinë, sepse mund të thuash ti, jo po morë me pjesë në Europian, morë me pjesë në Europian, por shkallë-shkallë mund të kemi rritje, kur këto talentat të cilët po losin futboll jashtë në akademitë, jashtë Shqipërisë, pastaj ata mund të vinë dhe mund të kontribuojnë për Shqipërinë, mund të kemi një ecurim më të mirë. Me Izraelin e shikoj një ndeshje shumë vështirë sepse Izraeli ka treguar se është një skuadër e cila tashmë nuk është arritur vetëm në ekipin kombëtar, por edhe klubet e saj ka klubet e cilat po marrin vit mas vitit pjesë në UEFA League dhe Champions League në grupe. Ka një skuadër e cila menaxhohet shumë mirë nga trajneri i tyre sepse e di mirë shumë se ku do arri ajo skuadër. Nuk është një trajner i cili kërkon gjithmonë që skuadra e tij të ndeshet me një skuadër më të dobët ose më të fortë me kundër ideve të tija. Edhe them se do të jetë ballafaçimi direkt mes këtyre dy skuadrave. Elvis, përpara se të them natën e mirë, një rezultat 1-2? Unë mendoj barazim ndeshje. Falenderoj që ishe sot drejt për drejt me ne. Wendy, si e parashikon këtë ndeshje Shqipëri-Izrael? Mendoj se fiton Izraeli, se di pse. Falenderoj Wendy që ishe drejt për drejt me ne. Çaku? Jam plotësisht dakord me fjalët e profesor Visit edhe vetëm ajo që unë kam frikë është ajo euforia që ne i marrim ndeshjet shqiptarët ose kryesisht ne si popull i marrim gjanat me shumë eufori. Luajmë me një kundërshtar ku kena rival direkt për pjesën e për vendin e tretë apo të katërt. Unë kam besim se ekipi kombëtar del fitimtar. Duke pas parasysh që ne isha luën në Shkodër dhe ne kemi marrë shumë fat ekipit kombëtar. Nëse ti do flisje përpara dhe Visi nuk ishte folur, një mendim tëndin, pa qenë dakord me Visin. Mendoj të tre rezultatet ja kanë lojë. Po, për disa është topi është rrumullak e luhet. Falenderoj Çaku që ishe drejt për drejt me ne. Malvin? Po, si para full si të luhen, por ama po dosh më nalt ata që nalt në ta. Po i bi pak më shkurt, besoj të një paraqitje dinjitoze ekipit tonë kombëtar, to e po që është kundërshtari direkt, besoj të më mira. Më mira mund të jenë edhe barazimi. Beson të Ysaj dhe të Balaj? Besoj sepse duhet besojmë të ata. Besoj që edhe Bala mund të shënojnë. Falenderoj Malvin që ishte drejt për drejt me ne dhe vetëm një fjali javën e ardhshme, mbasi të kemi kaluar Izraelin, do të kemi seminarin me trajner të Ajaxit. Me trajner të Ajaxit të shkollës holandeze që normalisht na si qytet duhet përfitojmë nga shkolla e tyre. Besoj që duhet marrim më të mirën prej tyre. Malvin, falenderoj që ishte drejt për drejt me ne këtu në Star Sport që transmetohet në Star Plus. Paula? Përsa i përket ndeshjes Shqipërisë, normal që shpresoj që Shqipënia të fitojnë, tham që 1-0 dhe bale e tjetë prapaj fasiel si i kumëtarës. Kështu që me fitojnë, fitojnë, kaqë. Paula, të falenderoj që ishte drejt për drejt. Mark, mund përgjigjet për shumë për ndeshjen. Më thë një mendim të ndin. Do jetë si set final, do jetë si set final në volejbol. Një mendim është të tjegun, e? Jo, si set final në volejbol, se e tje vurej për shumë nuk diskutojnë njerëzit për basketbolin, për volejbol, vetëm pyesin, sa doli krojtje, doli kampion, sa doli e tjera, e tjera. Nësa për futbolin diskutojnë masivisht edhe në gjithë botët. Pjesë e këti ambjenti dhe me dhonë, edhe e vërdet ashtë që unë kam pytë, edhe jam interesu sikur se gjdo qytetari Shkodës, marama, edhe me sa kam pyetur, me qenë se ndeshja zhvillohet në Shqipëri, premisat janë që loja të jetë midis dy të barabartëve. Falenderoj Mark që ishe drejt për drejt me ne si trajner i volejbollit. Erë tjetër do të marrim si shef i klubit shumë sportesh për gjitha sportet që t'imbulon. Njëkohësisht një falenderim keni dhe nga Gjok Vecaj, Marvin Maka, Artur Drabea, Mirjan Drabea, Robert Griga, Jul Vuka, përgjegjës transmetimi në studio Artur Pasko, drejtori Ergjys Kadhaja. Kaq për sot, drejt për drejt, ritransmetohet nesër në orën 13:00 natën.